Çdo herë kur besimtari e përkujton fjalën e Allahut Dhul Xhelal, shpirti rahatohet. Çdo herë kur besimtari e dëgjon fjalën e Zotit, zemra i stabilizohet. Çdo herë kur besimtari merr porosin nga porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai udhëzohet dhe shkon ka rruga e drejtë. Por atë edhe neve sot do të mundohemi të përkujtojmë diçka për këtë zemër tonë, të cilën shpeshherë njerëzit harojnë se në këtë zemër mund që në vetën tante dhe në trupin tante të jetë imani si kurse e kemi elhamdulillah. Mirë po, në këtë zemër që Allahu Dhul Xhelal neve na e ka dhënë, jeshta që mundet me qëndru imani, ati mundet me qëndru edhe dyftyrsia ose munafiklok, mundet me qëndru edhe gjelozia dhe haset, mundet me qëndru edhe kufri dhe shirku. Pra, do të mundohemi të ndalemi të flasim diqë për një zemër ku shpesh herë Allahu Dhul Xhelal e përkujton në Kur'an këtë zemër, por edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk do të flasim për atë zemrën e medicinës dhe zemrën e kardiologjisë, por do të flasmi për këtë zemër ku nëse ne i bëjmë ibadet Allahu Dhul Xhelal, imani jonë mrenda në zemrën tonë do të na rritet, dhe kur ne largohemi prej ibadetit Allahu Dhul Xhelal, imani jonë do psohet në zemrën tonë. Për atë edhe Allahu Dhul Xhelal e ka përkujtu në Kur'an këtë zemër, por edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për atë, nëse ne si musliman e kemi këtë copë të mishit të shnosh, këtë trupi jonë ka me qeni shnosh. Por nëse kjo copë e mishit do të nasmuhët dhe e kapë virusi, atëherë ta dimi se edhe trupi jonë do të nasmuhët. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e përkujton në Kur'an dhe thotë: Ela wa inne fil jasadi mudga, wa idha saluhat saluha al jasadu kullu, wa idha fesada fesada al jasadu kullu, ela wa hiya al qalbu. Thot për nga mirë sallallahu alaihi wasallam, a nuk është thot një cop e mishit në trupin e juve? Nëse thot ajo është shnosh, këtë trupi ka me qeni shnosh. Por nëse ajo smuhet, gjithë trupi ka me qeni smunt, dhe ka thonë në fund hadithit, ela wa hiya al qalbu, a nuk është ajo zemra? Pra, smuja e zemrës dhe llojet e smuje zemrës janë të shumëta. Ibn Qayyim el-Jauzi i ka përmend llojet e smujes e zemrave. Por ne do të ndalemi të ajo më e rrezikshmja, që e ka përmend Allahu Kur'an, ajo e ka emnin kasbatul qalb. Zemra e cila është ngurosur, zemra e cila është bo guri, zemra e cila është tha, zemër e cila është nëzije, zemër e cila është bo e fort, edhe duhet këtë zemër të atrazim për gjumit. Do të dalim i neve me këtë zemër të ashofmi se si Allahu Dhul Xhelal e përkujton këtë zemër të ngurosur në Kur'an. Edhe pse kur njerëzit ja kthejnë shpinën Allahu Dhul Xhelal, sikur se kanë qenën shpesh herë pabesimtarët, kanë qenë munafik në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe Allahu i përkujton këto njerëz të cilët me të vërtet ja kthin shpinën Kur'anit, ja kthin shpinën fjalës së Allahut dhe ja kthin shpinën sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E Allahu në Kur'an thot: "Thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijara aw ashaddu qaswa." Allahu Dhul Xhelal në Kur'an thot, pasi që ata ja u kthin shpinën fjalëve të Zotit, ja kthin shpinën Allahu Dhul Xhelal, dhe ja u kthin shpinën fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thumma qasat qulubuhum min ba'di zalika. Ne atyre thot, ja u shtrëngum zemrat, ja u ngursum zemrat, ja u banëm gur zemrat, fa hiya kal hijara, dhe ja u banëm sikurse guri, au ashaddu qaswa, ose hala ma fort se guri, jo ngursum zemrat dhe jo banëm të forta. Pastaj Allahu Dhul Xhelal të poshtë në ajet thot që për me smihin dërhak gurit, sepse aj guri s'ka faj, guri është i fort, mirë po ndo njëherë për qëti gurit ko bereqet, edhe për qëti gurit ko hajr, ama për zemrës e cila është bo guri,
duke mos e përmend Allahun dhe duke ja kthy shpinën Allahut, s'ka hajër për asa zemrën. E Allahu dhe Gjelal më poshtë, pas të vazhën dhe thot, wa inne milel hijjarit i lemma jetë fegjeru minhu e lenher, mirë po, ka thot prej gurzive të cilët jenë të fort, por Allahu i shpërthen dhe i pëlqet dhe prej atyre dalin uj dhe dalin ujra. Edhe shpeshere njerëzit kur dojnë me pi ujtë ftoft, thojnë ma mirë është me pi prej bjeshkave prej gurit nalt. E Allahu prej kepit dhe prej gurit e qan dhe del uj i ftoft. Do me thonë, prej zemrës të ngurost nuk del kur gja, kurse prej gurit të fort, prej gurit të cilët me dëvërtet e ka falë Allahu dhe Gjelal, e shkep Allahi dhe e qan gurin, edhe prej qati gurit del hajr dhe del bereqet dhe del uj i ftoft, edhe njerëzit ja shojnë hajrin. Pra, shembulli i zemrës në ngurost nuk është si kurse guri, por bile hala ma i fort se guri, kur ti ja kthe shpinën Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj, Allahu dhul gjelal, në një tjetër ajet kur anor, neve në përkujton dhe në thot, walakin kaset kulubuhum, vazejjene lehum u shejtanu, ma kenu jamelun. Prap i kujton njerëzit të cilët nuk punojnë si pas dispozitave të Allahu dhul gjelal. Prap i përkujton njerëzit të cilët nuk punojnë si pas urnave të Allahu dhul gjelal, dhe thot, pasi që ata nuk punuan, thot Allahu, walakin kaset kulubuhum, atyre thot, ju anë ngurcu zemrat, ju anë tha zemrat dhe ju anë bot forta, vazejjene lehum u shejtanu, me kenu ja melun, dhe shejtani ishte ai cili ja u zbukuroj punt e dunjans, ja u zbukuroj saltanatet e kësaj dunjaje, dhe u mundu ai që halalin që u boj haram, e haramin që u boj halal, edhe ato ja u zbukuroj shejtani, me kenu ja melun, në atë të cilën ata punanin. Për atë edhe, zemra e ngurast nuk Kur'an përkujtohet, por përkujtohet edhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të ndalemi në tre pika kryesore se takon kësaj zemre. Pika e parë është çish mujmë neve me diktu, çish mujmë neve me hetu se kush e ka zemrën e ngurast. A ka ndonjë far diagnoze, a ka ndonjë far simptomi, ndonjë isharet, ndonjë alamet kush e ka zemrën e ngurast. Pra pika e parë do të ndalemi të shenjat e zemrës ngurost ose alametet e shenjës ngurost që nëse dikujt prej neve ka fillu të ngurcohet kjo zemër, të kthehet. Nëse dikujt prej neve i ka fillu kjo zemër të bëhet guri, të bëhet pishman, sepse kohën e ka, ilaçin e ka, edhe jemi në muajin më të madh ku Allahu dhul xhelal këtë muaj e ka zgjedhur dhe jemi duke jetuar, pra në muajin e Ramazanit. Pastaj do të mundohemi pikën e ditë të shpjegojmë pse është sebepi dhe shkaku i kësaj zemre të ngurost, edhe në fund të shpika e tretë ilaçi i kësaj zemre, a ka rrugdalje dhe nuk ka rrugdalje. Shenja e zemrës së ngurost, kanë thonë dietarët, janë të shumta. Por më kryesorja dhe më shenja kryesor për me hetu dhe për me ditën ti si musliman dhe për me hetu ti si besimtar se a thu valë, kjo zemra ime ka fillu të ngurcohet apo jo, kanë thënë ulemaja pika e parësh, e të kesul an ibadetillah. Përtacia ose dembelloku në ibadetin Allahu dhul xhelal. Për me qenë më i qartë, çka do me thonë dembelloku ose përtacia në ibadetin Allahu dhul xhelal. Jemi të folë për besimtarët të cilët i lutën Allahit. Jemi të folë për besimtarët të cilët e mbajnë Ramazanin. Jemi të folë për besimtarët të cilët e lexojnë Kur'anin. Nuk jemi të folë për ata që s'kanë lidhje me namaz. Nuk jemi të folë për ata që s'kanë lidhje me Ramazan. Nuk jemi të folë për ata të cilët ja kanë kthyr shpinën Kur'anit. Por jemi të folë për besimtarët të cilët falen. Jemi të folë për ata besimtarë të cilët lutën. Jemi të folë për ata besimtarë të cilët e mbajnë Ramazanin. Mirpo, janë dembela në ibadetin Allahu dhul xhelal. At-takasul an ibadatillah. Për atë dhe Allahu dhul xhelal e përkujton në Kur'an në kohën e pejgamberit alayhis salam për njerëzit të cilët kanë pasur shumë fytyra. Dhe përmend në Kur'an dhe thotë wa idha qamu ila salati qamu kusala. Ato që kishin shumë fytyra në kohën e pejgamberit alayhis salam e ka për qëllim munafik të asaj kohe, ato ishin munafik me të vërtetë. Edhe ato vendin e kanë në xhenem. Mirë po, ato u falshin. Edhe pejgamberi alayhis salam i përkujton disa bile prej tyre vishin në xhami dhe u falqin në safin e parë në kohën e pejgamberit alayhis salam.
edhe pse kanë qenë me dy ftyra, edhe pse kanë qenë munafik, ato u falqin. E tash ne nuk jemi të fol për atë popullat që s'na falet, jemi të fol për neve që falemi. E thot, wa idha kamu ila salati, kamu kusala. Kur u qeshin ato për namaz, u qeshin me përtaci dhe me dembellëk. E tash ka përdu me thonë unë, nëse neve në i herën në vjen shejtani, duke u falen edhe në qënë që ta falmi këtë namaz pak si me mërzia. Ti nuk je mërzishk, asë nuk je dembel. Mirë po, ku të vere e zani dhe ku të vere namazi, ti je namazia ma dyqish, sikur se me tu ngarku në qafë një 500 kg. Dë vjen diçka rëndë qafën tonë dhe trupin tonë, edhe shkon në mendë dhe shkon në shpirtë, hajde sa ma shpirtë, unë të ambarej që këtë namaz me 4 reqate, edhe të kurtalis në atë bona rahat. Nëse që kështu të vazhdon vezvesja jote, nëse që kështu të vazhdon mendja jote, nëse që kështu të thot zemra jote, hajde të asosi më shpet, edhe endi një farë rëndësie në namaz, një farë dembellëki në namaz, ta di se nuk jenë regull me zemrën të ndiqka. Por atë zemrë që ka qëndron imoni jote, kam qëllimi. Pse, se shpesh herë, kur është në piqe dunjoja, kur është në piqe sporti, kur është piqe loja, kur është piqe qajtoria, kur është piqe kafja, ti nuk je dembel. Një telefon të abanë shokë jotë, hajde se po dalmi në qajtore, të lujmë letra, ti me 2-3 minuta bash hasër dhe të të preshepije shumë i letje. Ku të thirë dikuj qeter me shikuna i sport, ose me shikuna i futbol, ose me lujtë futbol, në nuk thënë asë zbanë me lujtë futbol, ti mune shme lujtë, por si kur si je i lezeqëm, dhe si kur si je i shpejt, dhe si kur si e ke atë shpejtësien për futbolin dhe për atë lojen që ka pëtë me lujtë, unë që ashtu kam qefë tjeshe dhe mi baditin Allahu Dhul Gjelal i letë, edhe tjesh i lezeqëm dhe të kënaqesh me namazin tënd, e jo të dukot namazin sikur se një vështirësi, një siklet ta kesh në veti. Por atë e të kesul an ibadetillah, dembelluku një ibadetin Allahu Dhul Gjelal, kanë thënë ulemaja, është shenja e zemrës në ngurast. Ne nuk fejna se zemra ju ka bo guri, por ka fillu shenja, ka fillu simptomi, ka fillu ishareti të tregon se ti duhesh ti bish pishmanit, duhesh të kthehesh edhe ta kontrollosh vetë vetën, se këtë namaz që ka jetë duke e bën ti, nuk e bën për njerëzit. Këtë namaz që ka jetë duke e bën ti, nuk e bën për mu. Këtë Ramazan që ka jetë duke agjeru, nuk e agjeron për familjen tënde ose për xhamatin me të pa. Por thjesht ibadetet tona të cilët ne i bëjmë vetëm se për hir të Allahut Dhul Xhelal. Por atë çdo herë kemi nevojë ta pastrojmë jetën tonë, ta pastrojmë zemrën tonë, sepse Allahu Dhul Xhelal nuk është në zor për Ramazanin tonë, as nuk është në zor për agjerimin tonë, as nuk është në zor për namazet tona. Si dush, falu, si dush, mos e fal. Agjerove, nuk agjerove, Allahut kur zonti sin e bash. Por kret ibadetet që i bën ti, i bën për vetveten tënde, se meriton që ki Allah të adhurohet edhe meriton që ki Allah të falenderohet. Parat edhe prej shenjave të zemrës në burost është që ne mos jemi për taca dhe mos jemi dembela, por të vazhdem të përmisem këtë shpirt dhe të vazhdem të përmisem zemrën tënde. Pika e dytë prej shenjave së zemrës në burost është, kanë thënë ulemaja, adhe mu të thirë pi ajatil Kur'anije. Nuk ka tesir ose nuk ka prekje kur ti i lezon fjalët e Zotit. Çka është kjo pikë? Kjo pikë ka për qëllim për ata të cilët lexojnë Kur'an, për ata të cilët e kanë mësuar Kur'anin, për ata të cilët dinë mi lexu fjalët e Allahut Dhul Xhelal dhe bëjnë hatme. Tash nuk jemi të fol për ata që s'din hiç. Nuk jemi të fol për ata të cilët s'kanë mësuar Kur'an. Edhe pse disa prej tyre ju ka kalu koha apo nuk është vonë kurrëherë. Por jemi të folë për atë djemë, jemi të folë për që atë vlazni, të cilët din me lezu Kur'anin, edhe kur e lezën Kur'anin, nuk e prekin zemër fjallë Allahun Dhul Xhelal. Pra nuk i ban të esir në zemër, nuk i ban të esir në zemër. E tash, dikush mundet edhe me dëgju Kur'anin kur zdin, ma mirë me dëgju se sa, kur gjomës me dëgju. Por jemi të folë tash për ati cili e lezën Kur'anin, edhe Kur'anin nuk i ban të esir, ose nuk e prekin zemër. Me fjallë tjera, nuk ja qonë morniset, nuk ja qonë likurën të naltë. Dikush ka me thonë, pse hosh, a Kurani kur lezohet, a po ta rinqeth ka likurën, a po ta rinqeth likurën fjallë Allahun Dhul Xhelal. Edhe pse nuk e kuptan, shpesher njerëzit të cilët i dëgjojnë kurrat, të cilët i dëgjojnë atët të cilët i dëgjojnë Kur'an bukur, vetëm pse e dëgjojnë, i knaqet zemra, vetëm pse e dëgjojnë, i rinqethet likura, por jo çdo kujna. Mirë po, shumicin e rasteve të popullit jonë, qka bëhet? Kur lexohet fjala Allahut, nuk dridhet zemra. Edhe pse Allahu Dhul Xhelal në Kur'an thot,
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. مد vërtet besimtar të vërtet janë ata të cilët kur përmendet fjala e Allahit, kur lexohet fjala e Allahut, atyre ju dridhet zemra. Atyre ju rinqethet likura. Pra kush janë ata të cilët ju dridhet zemra? Janë besimtarët. Kush janë ata të cilët ju rinqethet likura? Janë besimtarët. E kundërta çka është? Të ne shpeshherë ndodh kur njerëzit i dëgjojnë fjalët e lloj-lloj muzikantave, kur njerëzit i legjen fjalët dhe këngët e lloj-lloj domethënë muzikantave të popullit shqiptar, edhe çka thot, po është be Madridi zemra. Kur po e ngoj be filan këngëtarën ti çish likura po mrinqetë. Kur po e ngoj be filan fistekin çish po knon, ti çish kët trupi domethënë po du me kthi pijamit pas, po du me kthi prej astallit pas, po du me kthi edhe me lut edhe deri në sabah me lut. Edhe që kjo ndodh në popullin tonë. Se ka dit tinguj, ka tinguj shejtanie edhe ka tinguj rahmanie. Kur ti ingon tinguj të shejtanit edhe të rinqethet likura, ta di se si e mirë me zemrën tënde. Ka fillu zemrë ajtë të nguroset, vend që me ndigju tinguj në rahmanit, vend që me ndigju fjallën Allahu Dhul Gjelal, edhe me fjallën Allahu të rinqethet likura, ndodhe kundër ta. Shpeshere besimtarët, me të vërtet i dëgjen fjallët Allahit dhe i lexojm fjalët e Allahit si dridhet zemra. Kur ja nisën ndonjë valle, kur ja nis ndonjë kënjë, prej këngëve të cilët ju më mirë se ne i dini, fillojnë besimtarët e shkret, fillojnë motrat tona, vajzat tona, qofshin ata në parahenxhe, qofshin në përdarsma, sikur se i keni pa edhe vetë çka janë të bëjnë, atyre jo që i dridhet zemra, por atyre edhe këtë trupi ju dridhet edhe me këtë dridhmen e tyre, domethënë e çojnë restoranin edhe e çuditin mahallën. Kush i bëjnë këto punë, i bëjnë muslimant. Me cëllën tinguj, me tinguj të shejtanit. Ju dridhët zemra, me të vërtet. Dhe ju rinqethet likura, me të vërtet. Pre ashkit madhë qka ju rinqethet likura, pre ashkit shejtanit, ato qka ka një përgjepa, ja gjynë ka një këtarit. Dikush 50 euro, dikush 100 euro, dikush me shumë, dikush me pak, se ka hinë, trans, u ka hupën. U ka hupën atë rinqethet, atë dridhmën e zemrës, të cilën e ka me tinguj e muzikës. Unë që këtë që është e bu për shejtan, kam qëftë a bëjë për Rahman. Kur të thupët shpirti, kur të thupët zemra, kur të thupët, dhe më thënë mendja, duke i dëgju fjallën Allahut, të dridhët zemra dhe të pikojnë lëtë, thëjna, ki njerë është mirë me iman. Ki njerë e pas ka zemrën shnosh. Mirë për nëse është e kundër ta, thëjna, është prej shenjës e zemrës e mburast. Qka është ma e keqja, o vlasni, ma e keqja është kur qato vegla muzikore, që qaj klarinet, që qaj qizisajzer, qajo piano, edhe do seksafone, do vegla muzikore, kur ti përdorish, duke e përmind fjallën Allahit, s'ka ma kështë. Kur ta përmindish fjallën Allahit, tu ish la ila ila la me klarinet, nuk ka ma kështë. Kur ta përmindish fjallën Allahit me qizisajzer, nuk ka ma kështë. Kur ta përmindish fjallën Allahit, do me thënë me veglat muzikore, si kurse ka ndodhën kohën e sotit, duke me ndu se është halal, i ka mashtru shejtani shumë jasë. Ka mundësi që ti me veglat muzikore, qoftë ajo pianë, qoftë ajo klarinet, qoftë ajo saksofon edhe se diçka është, ta përmendish fjalën e Allahit, thuish la ilaha illallah, thuish Allahu ekber, edhe përmendish fjalë të cilët janë zemrës dhe janë timonit, unë nuk e di mos e pika kanë ardhur këto argumente, çka janë argumentet i iblisit edhe argumentet e shejtanit. Unë në send po e tham, nuk ka hoç. Prej hoxalarve të moqëm, prej të Ebu Hanifja të knena, për edhe ma herët. Por ju ma mirë se unë e dini, mërë një vitet e 30, para 30 vite, ose para 40 viteve. A u ka përmend mërë e fjallë Allahit me muzikë? Su ka përmend. Edhe muzika kur është përmend dhe kur ka pas muzikë, për herë kanë folën, hoxalarve dhe kanë folën, ka është kjo punë me muzikë, se për para janë bërë darsmat me tupana. Tupana që hanaru, muzika ka ardhë, për lene që ka ardhë, për edhe i kemi përzi hesatët. E kam qëllimin të shenja e zemrës e ngurast, mirë për në këtë rast, për ditirona të përkujtoj se nuk ka mundësi besimtari. Bile, edhe të kete dirigent. Qka është dirigent, dale mi disë orkestrit, edhe ti mare diskopi, edhe të përmende fjallën Allahet, duke i thonë atyre, la ilahe illallah, atyre qërëve Muhammed Rasulullah. Nuk ka me dirigent të uhidin të atush, nuk ka mëre me vegla muzikore dhe me qalgia, të përmende fjallën Allahut, subhanu e ta'ala.
dihen se që përmendet fjala Allahut. Edhe ky Islam nuk është prej djerë, ky Islam nuk është pi sot edhe pi shkupit ka ardhur Islami ose pi Turqia ose pi Siria. Ky Islam është 1440 vjet. Ky Islam ka ardhur prej Mekës dhe ka ardhur prej Medinës se pejgamberi alayhis salam. Islami nuk ka më ndryshuar deri në ditën e Kiametit. Mirë po pse mua ka në çetër muhabet? Pse unë po mduket se sikur çetër muhabet? Pse unë e kam shkërmu ajetin Allahun çetër muhabet? Se unë e komentoj fjallën e pejgamberit në qëtër ma vetë. Mirë po, dini Allahu Dhuzelal do të mbese gjallë dhe ditën e kiametit, në kondat neve të praktikojmë, apo nuk në kondat, ajo është puna jonë. Ti mundesh me të gjuhë dhe ti mundesh me ngu muzikën dhe ti mundesh kërët, kajngat e dënjohës me ngu, ama nuk lejohën që ti qapë shvetfarë dhe tu ishë halal ashtë. Se kur ta bash një send halal, ka marr fund më puna jonë. Zguzena me thonë halal një sendit ku Allah e ka bo haram. Zguzena me thonë një sendit halal ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bo haram. Por atë ulemat kanë diskutu me një vakt për dahirën, për defin. A mi avnu atë qingenet apo mes mi avnu? Për dahirën kanë bo muhabet, a lejohet, a nuk lejohet. Disa kanë thonë lejohet, disa kanë thonë nuk lejohet. Edhe kanë bo polemikën që ato qingenet, a me leju, a me mes me leju. Edhe shumisa për tyre kanë thonë, ato qingenet nëse i ka, nuk lejohet. Pa ato senet, pa ato qingërmingë që ka i thënë ato teneqët, lejohet me pas defin. Imaginoni për defin. E tash neve në kanë ardhën shumë dhe vegla muzikore, bile, kur është në pyqe zoni grujes. Zoni grujës duhet munije. Shpesh herë neve na kanë mësuar xhallarët, por edhe Kurani na mëson. Edhe suneti pejgamberit alayhis salam nuk ban mu dëgju zoni grujës jashtë shtëpisë tande, në kupçille. Bile edhe nëse vjen deni mysafir, çka është dispozita e shariatit, nëse e nxjerr zonin, ta nxjerrë pak shtremat. Ta shtije guhën nër gu që mos i diktohet zoni grujës tamam jashtë atij burrit hujtë dera. Neve tash jo burrin e huj, në derat në krahin kraj kemi qenë, në restoranët në krahin kraj kemi qenë. Ne po dalmi edhe në publik, zoni grujës po dëgjohet, jam të fol për atë grujës që është muslimane, nuk jam të fol për disa gratë të cilët më të vërtet janë larg fesë dhe janë dinit. Atëherë, kjo zemër a thu vall, është e ngurtë apo nuk është e ngurtë? Kjo zemër a ka fillu të nxihet apo ka fillu të zbardhet? Atëherë çdo kush prej neve hallin e vetvetes e din më së miri. Por atë pika e ditë është atë mu tethir bil ayatil kuranie, nuk ban tethir fjala e Zotit kur ti e përmend Allahun. Edhe pse zemra jote dridhet, edhe pse likura jote rinqethet, por nuk rinqethet me fjalët e Allahit, por rinqethet me fjalët e shejtanit. E ne dojna ta kena të kundërtën, kur përmendet Allah, kur përmendet fjalët e Zotit, ta ndryshem zemrën tonë, ta ndryshem shpirtin tonë, ta ndryshem trupin tonë, që inshallah Allahu Dhul Jalal luqjet tona të na i pranon. Pika e tretë, kanë thonë ulemaja, prej shenjën se zemrës në guras është, atë mu të thirë bil emuat. Nuk i prek zemra dhe nuk i rinqetet likura kur shef të vdeku. Me shpeshere ndodhë që falmi gjenaze, përcilin gjenaze, shkojmë të vorët, varosmi të vdekur, shkojmë dhe vim, as pak nuk në atridhët zemra. As pak nuk në shkon dërment se një ditë prej ditëve dhe neve kanë me na hipë qatë tabut. Një ditë prej ditëve edhe neve kanë me na përcjel. Një ditë prej ditëve dhe neve kanë me na voros. Unë nuk po thamë që asë njoni prej neve nuk na kujtohën. Por një numër i mathi muslimanve, një numër i mathi desimtarve, ja falë gjenazën dhe shkon të vorët dhe krejën dhe kthehen prej voreve, prap nuk bëhet pishman. Prap e vazhdan në atë rrugën e vjetër. Prap vazhdan me gjunahat. Prap vazhdan me gabimet. Pa nuk more mësi more për qati vlavit tonë që e shumë të vorët. Por a i shkoj, e pa se smur me veti kur gjonë. Pra një dit prej ditve edhe ti ki me shku, një dit prej ditve edhe na kena me shku. Por kur kena me shku, veç Allah e din, por nuk dhe tjetoj një mi vjetë. Por edhe një me jetu pa tjetër me vdekë. Nuhi a.s. thot për nga mirë a.s. i ka thirë njerëzit 950 vjetë në fejë. Mirë po, pas 950 vjetëve edhe aja ka shiju vdekën dhe ka dalë për kësaj bote. Edhe neve një ditë prej ditëve dhe të dalim. Mirë po, si dhe dalim është pikpyqje. Qishtë dhe dalim për Allahun dhe Gjelal. E për me dalë me një zemër të pastër, për me dalë me një zemër të bardhë, duhet neve këtë zemër e cila nëse ka fillu të ngurosit dhe të forcohet, ta zbusim diqish, ta stabilizim diqish, e përmend mje Allah të stabilizimi zemrave tona. Për atë edhe Allahu në Kur'an thot, ela bi dhikri lahi të të ma'in në lkulub. A nuk është përkujtimi Allahit, përmend mje Allah të stabilizimi zemrave tjuve. Për atë edhe neve dojna këtë zemr të stabilizim, sidomos në këtë mujtë të madhë të Ramazanit. Pastaj, pika e 4, kanton ulemaja, prej shenjës e ngurost është
يزداد حبه بملذات الدنيا. شتوهت داشوريا داي سلطانات الاسكسي دنيا. شتوهت داشوريا داي لوكسي تكسي بوتا. أنا نوك تام سي كت دنيا تي مسمي داشا. أنا نوك بطام سي تي لوكسي دت ميرات الله يشي تي كادون مسمي داشا. مير بو كورتاش ليش زيمران داي تشاسي لوكسي. Kur ta shlesh zemrën, dhe qasaj që ta ka dhonë Allahu, ta shlesh me gjithë zemrën, me gjithë ashk, ta di se ti mo vetëm se e ki haru akiretin. Edhe shpesher njerëzit dëshirohën në sendrët e kësaj bote. Unë nuk unë pa shpesher njerëzit, ka marrë një ketë fort, 20.000-30.000 euro, edhe mon, saba aksham vetëm në kërë domenetën, e fshin ditën, e fshin natën, kujdesët, se ka dhonë pare. Mirë po, është normalet ti nuk kujdesë për atë kërë. Ama ta shlesh zemrën, qasë shumë në atë kërë, edhe të kujtojsh ditë e natë vetëm për atë kërë. Qasë të kishe kujtu për Allahun edhe për ditën e kiametit, qëtër qere kishe pasë dhe qëtër muhabet kishe mi bëhen. Mirë po, kur ta shlesh dashurien dhej të mirat dhe kësaj bote, dhe shlesh zemrë, kjo on shenje zemrës në gërës. Dhe me thonë, ti vetëm se pas ke eru ahiretin, ti vetëm se ki fillu më mësë njështë për kiamet edhe për vdekje kështu me ratë, ti pas ka mërë dunjoja për para, edhe çdo sen që ka është luks për tije, ti me ndonë se vetëm tije dhe s'ka kush pas teje, ta di se je gabim. Mirë po, gabim është zemra jote, gabim është aje zemrë e cila ka fillu të të ngurosit dhe të të bëhët guri, ati nuk e ki marrë veshtë se kjo zemrë ka fillu e të të bëhët guri. Pastaj, pika e pensë prej shenjave të zemrës e ngurosit, kanë të në lemoja, lag je këdap idhën të haket me harim i la. Nëse një musliman nuk nervozohet, nuk i veni nati, kur e shef haramin që bohën si përfaqen e tokës, edhe nuk e prejkë një zemër dhe nuk nërvëzohet, ki njerë nuk është mirë një zemër. Qish për shembol, ju në familjet e juve, ne në familjet tonë, në shëqërien tonë, ku jetajmë, une e shof gjënahin, e shof haramin në shtëpi, nuk nërvëzohet. Si kurse me smekon kur gjanë. Kretë që jemi familje, kretë e shikojnë filmin, pse kanë film, punë të cilët nuk i ka hije, bësë muslimonit i shofe, s'ka problem. Asnjoni nuk im teket ma atë Galinskin, ose ma atë komunikusin, ta ndale televizorin, pak se nuk është mirë kjo për fëmijët e tanë dhe për familje tanë. Nëse dheri këtë derejgje ka ardhëm, ajtë do maqin i shpis. Dheri nëse këtë derejgje ka ardhë planar i shpis, edhe nuk e ndronë për shemëll atë më kaqë ka e ka para ekranit të vetë, do më thonë, ki me zemrën e vetë, nuk është mirë taman. Nuk nervozohet për haram. Ose, me thonë mandrishe, shpesh herë ndodhin gabimet në për familje tonë. Që ofshin të gjemë të tonës e të vajzat tonë. Pse del gjallit, pse del vajza, pse vinë, pse shkojnë, pse bajnë punë të cilët nuk i ka i e ti bajnë, nuk nervozohet babë. Nuk i venë kesh babë. E pika qka është, la jetë dhe për idhën të haket me harim i la. Nuk nervozohet kure e shef shëqërien, kure e shef familjen, se kanë bëgjuna dhe kanë hinë haram. Nëse në këtë dërejgje ki ardhën dhe nuk nervozohesh, do më thonë që jemi ti me zemër. Pas ka fillu zemër ajo të ngurosët, edhe ti nuk pas ke këshillën dhe familjes tonë dhe shëqërijes ku jeton. Për atë edhe, sendet të cilët jenë të ndalume, e kemi për obligim që neve ti përkujtojmë besimtarët. Sendet të cilët i kemi ndalume, e kemi për obligim që neve besimtarëve t'ja u tregojmë, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam neve na ka mësuar në shumë ajete kuranore, sikurse është kjo zemër. Këtë zemër, e cila mundet të nxjihet me gabimet e birit të Ademit. Por atë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përkujtuar këtë gjuna dhe e ka përkujtuar këtë gabim. Kullama adhna bi dhanbin bani adam nakata fi qalbihi naktatu sawda. Thot pejgamberi alayhis salam, çdo herë që bën mëkat biri i Ademit, i nxitet në zemrën e vet ka një pikë zezë. Një mëkat ose një gjuna që i bë ditën, një pikë zezë. Por nëse e bën edhe një natën, dy pika zeza. Nëse e bën edhe një drekë, tre bëhen. Ka një pikë ditë më pas zezë, më të moti ka 365 ditë. 365 pika zeza të bëhen zemrë. Po mi bo ka ditë bëhen 700, po mi bo ka tretë bëhen 1000. Dush me pasën kujdes se kjo zemra jote të nxihet e ti se merr vesh. Kjo zemra jote të nguroset e ti se merr vesh. Kjo zemra jote të dvuloset e ti nuk e merr vesh. E sa s'u ka vulos, e sa nuk është nxi komplet, ke kujdes vllai i dashur musliman se çka e duke bën. Këtë rast duhesh të kesh bilëm nervoz pak. Por atë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përkujtuar ai i cili ban keq, edhe ai i cili duhet me urdhnuar. Thot ai i cili e shef në punë të keqe,
e ka për bosht ta largon me, me, me dorë. Por nëse smunët me dorë, ka thonën me gojë. Por nëse smunësh me gojë, bile me zemrë më supajton. Por edhe nëse zemra nuk lëviz, kjo është imoni më i dobët. Ka thonë për nga mirë a.s. Men ra amin ku mun keren, fel ju gajiru bjedihi. Fe in lem njestatife bi lisanihi, fe in lem njestatife bi kalbihi, fe dhalike edhafu liman. Ku sheshej prej juve një punë të keqe, leta largon me dorë. Tash, zdo kund t'i smunis me dorë me largut punën e keqe. Se me daltin me danë shëqëri, t'u li farë punë e kime pare, por ti nuk je i zoti me largu me dorë. Sepse munësh edhe me ka përci keqë. Mira ma shtëpien tënde, ti munësh me ponën a i cili e largon të keqen. Shtëpien tënde, ti e largon haramin. Shtëpien tënde, ti a i cili e ke zonin më të naltë. Por edhe në shoqërinë tënde, edhe në mahallën tënde, edhe farefisin tënde, edhe familjen tënde. Por ndonjëherë nëse s'ke fuqi me dorë, bilen goja jote mos nalet. Duke e këshilluar vladin tënd, duke e këshilluar vajzën tënde, duke e këshilluar vllahun tënd, duke e këshilluar familjen tënde në përgjithësi, se është emaneti jon. Por edhe nëse ke punë se ke, se nuk të kujtohet, ka thonë pejgamberi selam, bile me zemër mos u pajto. E shef se po pijet alkoholin shtëpien tënde, e shef se namazin nuk falë shtëpien tënde, e shef se cullak honja është bëhe madhe në familjen tënde, e shef se diçka nuk po hecën, harami është shtu në familjen tënde, bilem me zemër mos u pajton. Por edhe nëse këtë zemër nuk gjelegis, nuk të ngunës këtë zemër, dha like, et afun iman, kje e treta është imani mëj zaift, mëj dobet. Po jashtë që kësajmë, s'ka ka, s'ka më zemër, jashtë kësajmë, ka vetëm zemër të nguras, vetëm zemër e cila është nxitë, është boguri. E sa s'na u ka boguri, e kemi për obligim që neve pra ta përmisëm halin tonë dhe ta përmisëm gjendjen tonë. Pika e dytë me radhë vllazni është shkaqet dhe sebepët, pse u ka bo kje zemër guri. Nëse i pam neve këto shenja, pse kanë ardhën, qoftë dembelloku, qoftë fjalët e Allahut, qoftë ajo, qoftë kjo, atëherë ka sebep. Çka është shkaku? Edhe ne duhet me ditë sebepin pse ka ardhën, kanë thënë ulemaja, sebepi i parë është et-ta'allukul qalbi dunya wa nisyan al-akhirah. Kur ti ta lidhi zemrën për dynjën dhe ta harrosh ahiretin, o sebep i zemrës së ngurast. Por atë duhet me pas kujdes, duhet me punu në dynjë, duhet me punu se kur kush nuk do të mos punon, ama ta lidhi zemrën për dynjën. Aq fort, edhe ta harrosh ahiretin, është shkak dhe është sebep që zemra jote të zhbëguri. Pika e dytë, kanë thënë ulemaja, el gafletu, gafleti, ose mi thënë shqip naiviteti, kur njeri ju është naiv një badet, është në gaflet. Gaflet dhe me thënë, ti ke sy qele zemra të të fleje. E shpesherë ne jemi në gaflet. Kështu s'flejmi, kemi hapur si një më dëgojmë, ama imi të fletë në zemrë. Në ka zonë zhumi. Në ka zonë një zhumi thellë dhe alasimi të pa me sytë e zemrës. Se njëri është i vërtit kur shef me sytë e zemrës, e jo me sytë e balit. Në shpesherë në ndodhëm, kur kalëm në përqeshinë për pazarë. Jo banë me tonë, ej, o ti shoka, sëmë pava, valla bes pashë. Se nuk e shef me sytë e balit. Se njëri shef me sytë e zemrës. Se në herët daldis, habitet njëri dhe hisë për rrugë dhe nuk e shef. Që thot, u bo frer, u bo mendje mathe dhe nuk deshi me më folë. Ti thot, o vallaj, nuk pash, ishme se unë pave, parasive pash, parasive më pave, nuk të pash. Pse? Se njeri ju shef me sitë e zemrës. E nëse kjo zemrë është nga flet, dhe nuk shef, është shkak dhe sebep që zemra jonë të bohët e gurtë. Pas se kanë thonë, ka thonë Allahu dhul Gjelal, ula i ke ledhine tëba Allahu ala kulubihim, vësemihim, vëepsarihim, vë ula i ke humë lgafilun. Ata janë të cilët Allahu jo vullon si zemrat. Pasi ja u vullosi zemrat, ato më nuk dëgjojnë. Sepse ja u ka vullosi zemrat dhe ato nuk ninë. Ato nuk shofin, ulaike humbul gafilun, dhe ato janë të naivët, ato janë gafletxhit, ato janë të cilët i ka zonë gjumi dhe ahende nuk janë duke u zhu për gjumit të thellë. Pika e tretë nga shkaqet e zemrës ngurës, vëllezër të nderuar, tipi më shkurt, kanë thënë ulemaja, musahibet el ezdika isu, vëll gjelusi filamakin il faside. Prej sebepe dhe prej shkaqeve të zemrës e në ngurost, kanë thënë ulemaja, është kur ti shëqërohësh me një shëqëri të keqë, kur ti shëqërohësh me një shëqëri e cila nuk është e xhamisë dhe nuk është e namazit, shëqëria e keqë dhe shkuarja në për vendet këqia, kjo është sebep që zemra jote të ka bëguri. Se ti se ki kuptue, çdo herë kur shëqërohesh me njerëzit këqij, çdo herë kur shëqërohesh me njerëz alkoholiqar, me njerëz të cilët nuk e njohin dinën e Allahut, me njerëz të cilët janë xhamisë, se çën Ramazanit e këto me radhë, e ti shëqërohesh me ta, ato duke u shëqëruar çën te vendet e tyre, çën te ato vende ku rrin ata,
e ti nuk e ki vendin atje, por shkon, shkon një herë, shkon dy herë, shkon tre herë, edhe kështu vazhdimisht fillon dhe zemra jote të të bëhet guri dhe bëhet sebeb që zemra jote të të nxihet. Pastaj kanë thënë ulemaja si pikë e katërt prej shkaqeve të zemrës së ngurosur, kathratul wukufi fil maasi, shpeshtimi jot i gjyqeve në gjunahe, ose bet që zemra jote të bëhet guri. Sepse ti nëse e bën një gjuna, inshallah nuk nxihet zemra më njëherë. Por nëse e bën edhe 2, edhe 3, nuk ta nxin Allah i zemrën dhe nuk ta forcon më njëherë. Ama nëse ti e bën shpesh, brenda motmotit, e shef se nuk nalesh, për ditë me gjunahe, për ditë me harame, sabah, akşam, edhe nuk të kujtohet hiç që ti duhesh mu kthi ka Allahu dhe xhelal. Ti se paske mendën me vla mira pishmanit, ti se paske mendën më mjukthi e prap, do më thënë Allahu të melon haramin. Pra, shpeshtimi i shpesht në gjunahe, është sebeb që zemra jote ka fillu të të bëhet guri. A nëse të bëhet guri, ka marru puna jonë. Por atë, sas nuk ka bëhet guri, edhe nëse ka fillu të bëhet e vrajët, edhe nëse ka fillu të thahët, të mundohemi që të zbusim edhe të lagim këtë zemër. Për atë edhe pika e tretë më rrë është, a ka rrugë dalje hoqë nëse kjo zemër në këtë halë është? A ka rrugë dalje hoqë nëse kjo zemër është e dembelaft? Nëse kjo zemër është enzime? Nëse kjo zemër ka fillu të ngurcohet? Nëse kjo zemër i paska kretë këtë sifatet dhe këtë cilësi, a ka rrugë dalje dhe a ka ilaqë? Pa dishim se ilaqë është dhe ilaqë ka. Sikur se ka ilaqë për zemrën tonë të kardiologjies, sikur se ka ilaqë për varën tonë të trupit, kur ti e ki varën dhe elin me melhem, sikur se ka ilaqë për syrin tonë dhe për barkin tonë, ashtu ka ilaqë edhe për shpirtin tonë dhe për zemrën tonë. Mirë po, çka është interesant se ilaqë i kësaj zemre, çka ka fillu të ngurqohet, është gratis, do është papare, kurse ilaqët e dynjohës në përbarnatore, njerëzit pagujnë me mija evra vetëm se ta qenë ilaqën. Ilaqë vesh për vdekje nuk ka vlasni. Vesh për vdekje nësë ka ilaqë. Mirë po, për tjera smuje, qofshin atë trupore, qofshin atë shpirtrore, ilaqë është për ti duhesh ta kërkojsh. Sidomos për këtë zemër, çka jemi duke folën, për zemrën e cila është engurros dhe mundet me qenë guri, ilaçin e kije në Kur'an dhe ilaçin e kije në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka është rrugdalja dhe çka është ilaçi? Ilaçi i parë është, kanë thënë ulemaja, marifetillahi taala. Që ti, nëse don me të zbut kjo zemër, dhe nëse don me të shnosh kjo zemër, kanë thënë dietarët, duhesh ta njohësh krijuesin tënd. Duhesh me njoft Allahun dhe xhelal, se mos njohja Allahut ka pru këtë derexhe, mos njohja Allahut ka pru këtë shkallë. E njohja Allahun dhe xhelal, ashtu siç don ai me njoftën, është në vete vetëm se fillimi i zbuqjes së zemrës tënde, është fillimi i zbuqjes së shpirtit tënd. Por atë njohja Allahun dhe xhelal është sebeb që Allahun dhe xhelal të ta jep melhemin, të ta jep ilaçin. Dikush ka më thon, po është një njoft na vallajin. Po vllazni, edhe shejtoni e njef Allahin. Edhe shejtoni e njef se ka Allah. Po pse e ka largu Allah i për rahmetit vet? Pse ka bo lanet? Pse ka malku? Vetëm një urdhën se ka ngur. I ka thonë, biri sejtë Ademit a.s. dhe ndëroje. Ka thonë, unë si biri sejtë. U ka bo mendje matë. U ka bo kibërli. Eba, was të këpjara vë kene minë el kafirin. U bo kibërli shejtoni dhe u bo mendje matë dhe u bo qafirë. Një urdhën, edhe pse e njef shejtoni Allahun dhe xhelal, por Allahu e largoi për rahmetit vet. Ne jemi musliman, elhamdulillah. Ne e themi fjalën la ilaha illallah. E themi fjalën Muhammed Rasulullah. Në namazin jemi duke e falë, Ramazanin jemi duke e majtë, sadaka munomi me dhonë, munomi edhe zekatin ta dhomi si pas mundësive nëse kemi pasuri. Por qëllimi është mos na mashtrojë shejtoni, se njerëzit dhe njerë falën, po se njohin mirë Allahun. Që ai i cili nuk e njef Allahun mirë, edhe i ban haramat. Sa i me njof taman Allahun dhe xhelal, nuk shkon të pije raki, nuk shkon të aprishe Ramazanin në përpodrume, si kur si jemi të upat disa tri, ka ma vrovë, ka kanin në përpodrume dhe në perde, si ven mare. Pa i s'ka mare, se zemra në ka të shtip, zemra në ka të dvullast, zemra në ka, do me thonë, të nxime nga anë Allahun dhe xhelal, edhe ati ma ju ka bërë rafsh. E shef njeriu, apo nuk e shef njeriu, për atë nuk ka problem. Bile bile në disa vende në maqeni, dasmat po i bëjnë mi dizreke në Ramazan. Pse? Se zemrat i kanë të migra. Nuk i kanë zemrat e mirë. Edhe çka bëjnë arsye, pse i bëjnë dasmat mi dizreke edhe me bukë? Po çe fëmijëve jemi të u bë bukë. Çfar fëmijë kret burrat e mbe me gra me burra fshati shqiptarëve. Në qytetet e Maqedonisë.
Darsmat nuk janë vënë Ramazan, por edhe nëse bën, bani masiftari. Ne nuk thënë mos i bën. S'ka masiftari, s'kemi vakt. Ditë. E pastaj kjo zemër ku shkon? Shkon edhe të tavolos Allahu dhul xhelal edhe të çudit pastaj. Parat, ne jemi të folëm në situatë, ne jemi të folëm në vend ku inshallah zemrat tona të mundohemi të përmisëm e përmisimi kësaj zemre dhe ilaçi kësaj zemre kanë thënë ulemaja është ta njohim Allahun dhul xhelal. E dita është prej ilaçit të zemrës e cila nëse ka fillu të ngurcohet është të dhe kur bilmoti o ma bëdhe së valet kabër ta shpeshtoj dhe ta përkujtoj vdekjen edhe qka ka pas vdekjes ne nuk thejnë ata o Allah ma mërë shpirtin nuk thejnë akshëm ne nuk thejnë o Allah të vdekjë sa ma shpet se zbank se luqe me bo mirë po ta shpeshtoj përkujtimin ta se një dit kime vdek ose ku shkojsh të varezat Shkote vareza që të ta kujtojnë vdekën, se një ditë prej ditëve dhe ti kemi vdekën. Pra, ziareti i varezave, vizita e varezave, dhe përkujtimi i vdekës e zbut këtë zemër dhe e stabilizon këtë zemër. Se zemra ndonjëherë është interesant të lidhë, për këtë dunjo dhe haron me Allah me kaket. Mirë po ilaçi i kësaj zemre, çka është, kur ti e përkujton vdekën dhe e shpeshton se çka ka me pas vdekës në punën e sualit, se kanë marrë me laçet, kanë me na vet, kush është Allah jot, kush është pejgamberi jot. Kush është feja jote? Duhesh mu përgjigj, o vëllai dashur musliman. Feja ime është Islami. Zoti jem është Allahu, pejgamberi jem është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe dikush tash mundot me thonë, po mirë, os faleminderit që më gallzove, tre përgjigje i mësova. Kush është Zoti jot? Allahi. Kush është feja jote? Islami. Kush është pejgamberi jot? Muhamedi alaihi wasallam. A çka kam na vetë me lajën dvora? Unë po tam ti e po. Pra pyetja në varr, suali në varrën çdo tre pyetje. Mirë po. Ai çka s'ka punu, çka ka thonë Allahi, kam ju trash buzën atë në varrë. Ai që ka s'ka punu, që ka ka thënë islami, i trashet buza, se ne thote islam. Ne tash e thana islam. Edhe e thana Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Mira ma natën e vorit, nëse s'ki punu, që ka ka thënë që ki pejgamber, që ka ka thënë që ki islam, dhe që ka ka thënë që ki Allah, se ne thush, trashet buza, për atë, ta shpeshtojmë neve fjallën e islamit, ta shpeshtojmë fjallën e pejgamberit, ta shpeshtojmë fjallën e Allahut, që të nëzbutët kje zemër, e inshallah të bëhot ilaçli për shpirtin tonë. Pastaj, kanë thënë ulemaja, ilaçi më i madh për zemrën tonë, hala më tepër është, el iktheru min el dhikri wal istighfar. Ta shpeshtojsh ti përkujtimin Allahut, edhe ta shpeshtojsh istighfarin. Tobja dhe istighfari është sapuni, është varikini, është pastërtia e shpirtit tënd nëse ajo ka fillu të nxinjet ke zemër. Por atë edhe istighfari është papare, tobja është papare. Pejgamberi alayhis salam nuk ka pas mëkat. Pejgamberi alayhis salam nuk ka pas gjunahe. Zemrën për herë ka pasën shnojës dhe të bardhë. Ai në ditë ka thonë 70 herë estagfirullah. Me një transmetim 100 herë në ditë ka thonë estagfirullah pejgamberi alayhis salam. Kur ai ka thonë 100 herë në ditë, edhe nuk ka pas mëkate. Qifti jonë dhe juvi edhe nimi me thonë pak është. Por ne nuk thejna thujni nimi ose dimi, sa të kesh mundësi shpeshtoje istikfarin. Sa të kesh mundësi ban taube të Allahu dhe gjelal. Sidomos në këto 10 ditët e fundit të Ramazanit. Shpeshtoje istikfarin, shpeshtoje taubën, sa Allahu i ka me ta zbut zemrën, ka me ta lag zemrën nësa është e that, edhe ka me ta zbut zemrën nësa është e fort. Pra istikfari edhe taubja është një ndër melhemet, një ndër ilaçet të cilët e kanë përmend ulemaja. Pika e para fundit për neve sot është ziyaret u salihin vë suhbetu ilehin. Nëse donë me të zbut zemra jote, është e kundërta e asaj që ka thamë herët, ta shpeshtojsh vizitën të njerëzit e mirë, ta shpeshtojsh vizitën të shëqëria e mirë, dhe të shëqërohësh me një shëqërit mirë, shëqërin e keqe të alojsh, shkojsh me shëqërit mirë, edhe vendet e këqija të alojsh, shkojsh ka mektebi, shkojsh ka xhamia, ku ka mezhlise dhe ku ka derse, shko dëgjo, ku ka tribuna, shko dëgjo, ku ka nasihate, shko dëgjo, ku ka lexim të Kur'anit, shko dëgjo. Kretë këto punë ti e të animojnë që zemra jote të filloje të zbutët, zemra jote të fillohet të stabilizohet, sepse nuk ka qeter ilaq, jeshtë të qikti ilaqit që ka neve jemi duke e përkujtu, edhe pika e fundit vlezët të nderu arash, mujahedet të nefsi vë muhasebuha. Të luftojsh me nefsin tënd, të luftojsh me shpirtin tënd, të luftojsh me zemrën tënde, se ti nësi a qonë qefet kësaj zemrës tënde, të qefet e kësaj zemrës nuk nalën. Kjo çka slip, epshi, nefsi, mrenat, çka nuk lip kjo zemrë, edhe e përpunon me mendën tënde, çka të baj, ku t'ja baj, si t'ja baj, a me shku, a me s'me shku, folti me të vetën tënde, por edhe çka duhesh me logarit vetë vetën tënde. Logarit e vetë vetën tënde se çka ki bon sot, prej mëngjesit dhe deri në iftar, a ki bon mirë, a ki bon keq. S'jam të fol vetëm se për muajin e Ramazanit, por edhe jashtë Ramazanit jeta jote, a kam me qenë përmisume, apo s'kam me qenë përmisume. Nëse don me qenë përmisume, duhesh me luftu me vetë vetën tënde, me zbatu
atë urdhin Allahut dhe urdhin e pejgamberit edhe ta llogarisish vetveten. Por atë edhe Omeri radhiyallahu anhu ka thonë hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Pra bëni hesab vetveten e juve, llogaritni vetveten e juve para se të llogariteni dhe para se të bëheni hesab ku do dilni para Allahut xhelal. Por atë edhe jona është me bë hesab vetveten ton tash. Me bo atë logarien tonë si kur se i trektarin dyqan që e ban hesab malin e vetë e kini pa ju kur e ban në fund vitit logari sa mal kashti dhe sa mal kashti se a nuk don me hum po vlej dashër nëse kanë gjirë mal e pares pa kur kundi e ka me mqil dyqanin edhe ti duhesh me bo hesabet vetën tante qka ki pranu ma shumë ti dhe qka s'ki pranu a ki pranu ma shumë fjallë qia apo fjallë të mira nëse jenë fjallë të mira më tepër atere vazhdoj dhe shtek të fjallë të mira që të të rritet aj magacini dhe aj depa jote e se vapëve nëse ka pasen fjallë të randa dhe fjallë të qia ka pas gibet dhe ka pasen dhe më thonë fjallë të cilet nuk i ka hi ti ti thuish atere mundohu dhe përmisoje pasre vetë vetën dhe pasre shpirtin tant neve lusim Allahun dhur gjelal si zdoher që Allahun dhur gjelal luqe tona të ne pranon lusim Allahun dhur gjelal që i batete tona kabul të ne ban lusim Allahun dhur gjelal në këtë ditë Ramazanit ku me të vërtet dhe më thonë gjdo kush prej neve ndoshe e kua dhe vështirë të temperatura po le ta dije ki besimtar se temperatura dhe gjenimi e ka temperaturën më të lartë e nëse ne bëjmë sabër në këtë temperaturët e larta në këtë ditë e Ramazanit shpresojmë që Allahu dhul xhelal çdo mund të cilën ju jeni duke dhënë qoftë ajo agjerim qoftë falja namazit qoftë punët e mira të cilët i bën çdo besimtar inshallah një ditë për ditëve do ta gjejnë të Allahu dhul xhelal pra edhe një herë inshallah Allahu dhul xhelal lutjet tona ibadetin ton tawbën ton dhe istighfarin ton Allahu dhul xhelal kabul të na bën wallahu taala alam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.